personal dhe profesional, sepse Ludovico nuk ishte mund me arrit asnjëherë pozitën e të parë të shtetit, është mbështet fuqishëm nga zotëri Kurti, zonja Donika dhe të gjithë tjerët, mirë po ka çështje dhe ka vendosur të ndahet, me rëndësi nuk ka pas me sa ka mund njohuri asnjë presion. Nuk është se ka vendosur të ndahet, nuk ka arritur gjejë mbështetje të mjaftueshme për të zgjedhur si presidente. Po tash nëse i referohem asoj pike, askush nuk ta ka me bërë përjetësisht me të marrë numër 1 të pozitës së shtetit. Ndoshta edhe zonja Osmani do është me qenë më syçel, me kontribu pak më tepër, me marrë kontakte pak më të afërta me të gjithë, sidomos deputetët, qoftë kuptohet gjithë punëtimi i ligjit. Vetëm pra i Vjosa Osmanit në këtë rast, i bie që është bashkëpunimi me Albin Kurtin, sepse ajo raportet të shkëlqyera në fakt ka treguar kohëve të fundit edhe me raportet cilat paktën janë shfaqur me presidenti amerikan Donald Trump? Unë mendoj që bashkëpunimi me Albin Kurtin, atëve që ka ngritë dhe ka marrë pozitë deri tani. Po pse duhet Albin Kurti t'ia bëjë votat dhe t'i garantojë në një farë mënyrë pozitën e presidentit të përhershëm? Në një intervistë dje ajo tha që në një farë forme i kishte pranuar në formë indirekte natyrisht që ja kishte dhënë datën e zgjedhjeve 28 dhjetorin e kishte përcaktuar në favor të kryeministrit Kurti. Nëse ka thonë kështu se kam dëgjuar mirë, po ja mund të bëhet kuptohet edhe një